Jemi përgjigjur për këtë në raste të ndryshme. Zgjedhja do zhvillohet në Serbi për 3 muaj dhe do të jetë e lehtë për muaj që ty përgjigjem sot drejt për drejt, ashpër në mënyrë që të fitoj ca pik nacionaliste brenda vendit tim. Megjithatë do t'ju habis me zgjedhjen time sepse përgjigjja ime do të jetë tetë e qetë, racionale dhe unë do të përpiqem të shpjegoj edhe një herë sepse po e bëjmë të gjithë këtë. Dhe kë presim. Ne kemi pikpamje të ndryshme lidhur me Kosovën. Serbia, Shqipëria, Maqedonia e Veriut kanë pikpamje të ndryshme në raport me këtë çështje. Natyrisht, Beogradi dhe Prishtina kanë pikpamje të ndryshme, por kjo nuk është arsye që ne të mos flasim. Dhe kjo nuk është arsye që dikush të mos jetë pjesë e Ballkanit të Hapur. Ne mund të përmendim pikat e kalimit kufitar në Jarinje dhe midis Kosovës, Serbisë, apo drejt Luginës, Preshevës, apo Serbisë Qendrore, siç e themi ne. Megjithatë, le të flasim për thelbin. A do të jetë më e lehtë për shqiptarët dhe serbët nëse nuk do të kishte të tillë kufi nëse apo radh që njerëzit televiznin lirisht? Problemet, pra këto krijojnë probleme të pafundme. A do të ishte më e lehtë që të mos ishin? Besoj që po. Nuk besoj se ka njëri, qoftë në Prishtinë, qoftë në Mitrovicë, në Beograd apo Tiranë, që nuk do të binte dakord me këtë që po them unë. Nuk mendoj që është produktive për mua që t'i ftoj, sepse në momentin që ftoj dikën nga Prishtina, do thonë që me që e bëna i ftesën e nuk do të vim. Por, në qoftë se më pyesni, në qoftë se do të kisha problem që ata të shfaqeshin, apo në qoftë se do të zgjidhim statusin e çështjes politike, kjo është në jurisdiksionin e dialogut në Bruksel. Por sa u takon çështjeve ekonomike dhe lirive televizjes, mandrave të kapitalit, njerëz që jemi së bashku të punojmë së bashku në kuadrin e Ballkanit të Hapur dhe nuk kemi asnjë problem për këtë. Po ja bëj këtë ftesë edhe Malit të Zi dhe Bosnjë Hercegovinën sepse mendoj që është e rëndësishme që dhe njerëz të tyre të dëgjojnë këtë gjë. Për njerëzit që nuk e pranojnë këtë nism, do të përsëris atë që tha Edi. Thjesht do të humbasin kohë. Ata që nuk do të bashkohen në kohë, do të humbasin kohë. Nuk ka nevojë t'i lutemi askujt. Sepse në fakt ka vetëm përfitime nga kjo nismë. Kjo është thjesht një gjë që lidhet me ca intrigat vogla politike apo me ndonjë teori konspirative. Dje, këshilltarët e mi, zyrtarë, më thanë që do të kthehemi, kemi zgjedhje në 3 muaj dhe më thonë për shembull që nuk dua të shkoj në Shqipëri sepse pati probleme me flamurin. Megjithatë të tjerë njerëz e bën këtë gjë dhe Rama erdhi në Beograd. Edhe nëse me krenari vendosëm krah për krah flamujtë me Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi e kështu me radhë. Si është e mundur që ne të mos tolerojmë, pra nëse çështja është se kush djeg më shumë flamë, jemi kundër kësaj drejtësisht, jemi këtu për të ndërtuar ura, jemi këtu për të ndërtuar të ardhmen dhe për të krijuar bashkëpunim dhe ju garantoj që edhe njerëzit në Shqipëri do të jenë të lumtur me këtë bashkëpunim ashtu siç edhe njerëzit në Serbi do të jenë të lumtur me këtë bashkëpunim. Po kështu edhe njerëzit në Maqedoninë e Veriut do të jenë të lumtur e të kënaqur me këtë bashkëpunim sepse do të jetojnë më mirë. Miliona fusha bashkëpunimi shtrihen përpara nesh. Miliona fusha, por duhet treguar përgjegjësi, seriozitet e të mos bëhemi të patronizojmë politikën e përditshme apo kapriçet politike të përditshme të askujt. Është puna e të treve ne që të drejtojmë vendet tona. Nesër do të ketë një treshe tjetër, tre udhëheqës të tjerë, por na duhet të drejtojmë vendet tona së pari duke ruajtur paqen dhe për ta bërë këtë do të arrijmë një paqe kohë gjatë, ashtu siç BE-ja ishte projekti më i gjatë i paqes, po kështu edhe Ballkani i Hapur do të jetë nxitës për këtë. Ky është një projekt paqeje pikë së pari dhe së dyti është një projekt i zhvillimit
të përshpejtuar ekonomik. Së treti njerëzit po njihen me njëri tjetrin. Në Sarajevë, ku kam bërë shërbimin ushtara, nuk njihja shqiptar. Sot, kam njohur njerëz të shkëlqyer, kam takuar në Ohër, në Beograd, por duhet që të krijojmë këtë lloj mundësie të rinjve që të shohin që mund të jetojnë krah për krah e me njëri tjetrin, të jetojnë më mirë. Nuk na duhet që ta duam njëri tjetrin, por mund ta respektojmë njëri tjetrin. Dhe këtë thash qysh në fillim, që unë respektoj çdo familje shqiptare, Maqedonisë Veriut, çdo njeri. Dhe ajo çfarë po e bëjmë, Edi e bën për Shqipërinë, unë e bëj për Serbinë, por në fund të fundit e bëjmë këtë për shkak të gjithë neve, ashtu siç Zorani e bën për Maqedoninë e Veriut. Ne do të vazhdojmë me këtë nismë sepse kjo është një nismë jashtëzakonshme, shumë e madhe, jemi shumë krenar për këtë, kemi investuar shumë energji, kemi investuar shumë përpjekje, do të kemi rezultate shkëlqyere për vendet tona. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.